Welcome back to my channel. This is Halloween day 3. Të shohim sot do të bëjmë një dekoracion, do ta bëjmë change, do ta bëjmë tamam për Halloween sepse e patëm bëjmë më ndryshe, kështu që pak do ta ndryshojmë, pak do ta bëjmë më bukur, edhe pse kemi bërë një herë, tash apet një herë për më bëjmë tamam për Halloween, kështu që tamam pak frikshëm ashtu, edhe sot është day 3, të shohim se si do të kalojmë, se çka do të bëjmë e kështu me rrallë. Pa humbur kohë, po vazhdojmë dhe të shohim se si do të jetë edhe dita jonë e sotit. Kurse ja ku jemi sot me të tretin kështu, edhe kam vendosur se diçka më bëu si një change, apo dekor të më bëu për Halloween, për shkak se patëm bëu edhe për shumë të Christmas e gjona tjera. Kështu që këtu jam në kompjuterin tim, është duke humbur Halloween 2, do të thonë day 2, kështu që jemi duke xhiru day 3. Dhe kështu. Kështu që do të shkojmë t'ju tregoj edhe se çka po duhet të bëjmë ndryshe. Du me largu që të lampën këtu, edhe pastaj ka shumë këtu, dhe më thonë këtu fletoret, dhe si dhe po du me largu për momentin, se nuk po di se qka po du me qitën, si po du me qitë, kështu që e ja ku është edhe kjo, këtu shumë të vendosim që shtët, edhe s'pët jemi vendos edhe këtu dy fletore këtu, njëherë për mi hekën për momentin, për... edhe me vendus këtë këtu, kështu që kështu apo kështu për me lënë këtu, edhe po du me largu qitu, ups, këtu edhe këto po du me vetëm me ndryshu, me bu me largu e mi vendus këtu njëherë atje poshtë, e këtu po du pakës me bu një farë dekoracioni të bukur, një farë këtu me tërhek, me qitë mocën, me largu, e me bu, mi marë, e me bu një farë dekoracioni këtu të bukur, sa do pak të mirë, përshka këtë një dekoracioni për Halloween, kështu që këtu ndoshta i largoj njërë për momentin i vendusi poshtë atje, edhe e bëj kritë këtu Halloween, sepse më bukur, për këtu do t'i largoj këndej, e pastaj të shohim se si do t'jabë. Kështu që njëherë po dekorojmë edhe qëtë librën, këtu edhe pastaj të shohim, të këshurim se si pjabë. Ja tani i largova që të gjitha edhe këtu, këto du mi largu, edhe këtu, ja këto i largova nga këtu, atë shiko edhe këtu i largova që të gjitha këtu, e këtu i bona këtu, kështu të këshyrim aporin bukur që të, me drita në ashtam dhe njëherë mi dhezën, e të shojmë, apelujmë edhe këto që të, a jua, apo kështu të ndë një, gjatë, tjetë kështu që veç përdu me marrë me pastru këto, apet me qita të tenën edhe të shohim se qka po vendosim, si po ja bëjmë, të shohim asë një atë dhëtë largujme edhe këto, e kështu të më ratë, kështu që dhëtë një planifikim këto, edhe këto du me vendos, atje me vendos, kështu të këshytëm qa po qesim këto, e kështu të më ratë. Tani në këto momente videoja vetëm përfundoj dhe po du me shiku, tani shiko kjo është me 2, do më thonë day 2, apëshe? Edhe jemi këtu, të cilën unë tani po du me regullu diqka kështët me bo, këtu, nuk e dija me marë këto piktu hit me vendus, këto që me vendus diqka, apo me vendus një mace, qëto dy huta qëto apo okej, njërën qëto edhe tjetërën s'pëdi apo mi vendosën edhe ndë një dekoracion këto qështët mirë, super, bukur super, mirë o shka shkën kështë që këtë qiri qëto është problemi e gjitha dhe me thonë që të qërinë këtu edhe atëherë qëto apo du me vendosë qëto qëto nësë mi e thë
Da mi alargu që të që shtë, edhe... Më duke që do t'i largoj gjitha këtu, drita do t'i largoj. Drita do t'i largoj edhe që më kam i diqka tjetër kështu të... Që të... Kështu të t'i bëj... Atëherë më bukur e qështu edhe këto më këndi e qështu okej edhe më duke që është edhe një tjetër dikon më duke që është edhe një tjetër dikon por nuk e kam lënë këtu poshtë kështu që këto do t'i vendos atje poshtë edhe më duke që kaqë mocja, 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 mocja. Do ta largojmë edhe do ta vendosim këtu. Kështu se është Halloween apo këtë qirin, nuk e di ku me vendos që të dikon qirion e me vonë edhe këto skeleti me vendosën këtu dikon ato s'po di. Jo, bukur po rrin e qiri, po rrin bukur aty. Kështu që të fletën, do t'a vendusim këtu dikon, këtu dikon, këtu dikon. Kështu të në trim. Edhe kaq, do të thonë, këto do marrë të qesë këtu, edhe këto do t'a marrë të qesë aty. Edhe këtu do t'i largoj njëherë, sepse nuk është koha për... është koha e Halloweenit, që unë e rregullova bukur tani për Halloween, kështu mirë, nuk e di që të dritat mi aqitën të popin pushte, po, kështu që dritat, edhe dritat dhe t'i largoj, edhe kaq, kështu që, a ka diçka që mund të me vendos në qatë të, më duke që mund t'i vendosim në, që të, a ka vendos që kjo që të katër kështu, që të, okej, edhe që tu mi vendos me këto. Pret, që tu e kom këto edhe marrë. Ja dhe se si përfundoj e gjithë kjo tani këtu, kështu të shiko edhe këto e vendosa këto, shumë mirë është bë, kurse shiko edhe këtu fantazi porin shumë bukur, shumë mirë, dhe isa edhe kjo këtu, kështu të bukur shumë si dhe këtu fantazi të mira, kurse këtu i kemi këtu të cilët e vendosa edhe këtu dyja kështu edhe new decoration edhe këtu kështu vetëm me tri copa të cilët i vendosa këtu edhe i largova disa si edhe tani edhe këtu kështu si edhe këtu ma bukur përin tani këtu edhe këtu kështu të do më thonë gjithshka është në favor. Kurse këtu tani këtu do t'i largoj edhe do t'i vendos atje poshtë deri për November. Ja ku është edhe kjo pjesa e këtuhit këtu, si dhe kjo pjesa këtu, të cilën fantastike mirë bukur për në Halloween, kurse këtë e kemi Witch Party Halloween me të 25-tin, apshe? Witches Party Halloween me të 25. Pasta e kemi Halloween Afton, Halloween Night, edhe Halloween Dagen, Halloween Day. Kështu që ja kusht edhe gjithë kjo. Na jemi në të dytin, dhe me thonë së dështë i dy, dhe me thonë Monday, që kjo, 2 to October. Dhe kështu, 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 kështu. Bukur, tani po i largojmë pra dhe këtu edhe po përfundojmë. Kurse tani ja ku jemi këtu në kuzhinë edhe jam duke marru patatet i kom qitë muzi e këtu, kështu që vetëm kom ja qitë edhe do krip, salt edhe për mu bu më të shishme. Kështu që jemi sot pire me ato të pulës të cilët ne po i bëjmë, kështu që ja, kështu që. Ja, ku jemi tani këtu duke qëndruar, duke i prit më prej punës, dhe me ngrën drejk, kështu që patatet janë gati, edhe du të bëjmë të shka tjetër, edhe të shumëm se... Shpore, të parëm në 8 orë.
me të rretet u zona aty më habit në duke thonë të dy, kështu zonë që të të re, të re. Edhe është, dhe më të pësejnë me, nuk kam njerëz edhe me të shkurta, një me të gota, kështu që është dili, është koha mirë, e të trekaj, edhe mirë po presim këto të tore. Pika, se sa kukër nuk ka asë re, po nuk e di pëse po shihet qështë, koha e mirë, e fantastike, për të qëndruar jashtë. Apo ma, edhe pëse është një erë e letë, po është të tore. Ja, kush bë tani, shiko piria me patate, shiko se sa e këndshme dhe e mirë është shumë e lezishme. Kurse tani ne do t'i bëjmë edhe këtu të pulës që janë të ngrira, shiko se janë të rumullakta edhe në këtë formë, shiko që në kanë të qita, edhe në këtë formë, shiko. Shikoj se mërënda se si janë, sa të mira, të këndshme edhe, kështu që do t'i bëjmë edhe këtë, edhe fantastike. Ja dhe mëramja, tani edhe këndi, ja ku është hana këtë, cila po bënë dritë edhe sa të kemi edhe një mëramje të bukur, të këndshme, të qihetë, kështu që... Ja ku jemi tani... Këtu edhe përmën bëllë këto dritarës këtu kështut edhe ja ku i kom qitë edhe për sot me të tretin, njësër 4 nduke të kemi po San Francesco d'Assisi, kështu që ja ku është saj buku i mirë këtu, ta manë me këtu, po duke të përin e mirë këtu. Dhe ja se si ishte për kjo telefoni kamera, kështë që shikë se sa bukur. Ja San Francesco edhe njëherë që kukon kiflet këtu, zuku shumë bukur përin kjo pjesa tani këtu, kështët, me këtu kështët, edhe këtu kështët, unda ime këtu, kështë që fantastike përdukët. Edhe kjo këtu shumë bukur u bu, edhe kjo pjesa këtu të cilën unë e dekorova fantastike, kështu që... Ja, ku jemi pra edhe me kaq për përfundojmë edhe sot me të tretin, kështu që... Ja, këtu si po të këtu... Edhe kishim problemi internetin, kështu që nuk mujta me bu ma te për me gjiru, por po vazhdojmë edhe për përfundojmë edhe me kaq sonte me të tretin shi. Për përfundojnë këtë video kështët me një pamje krejt tjetër, kështët pamje të vjetër si përpora. Gjithje që i vëqeri videot e mija, vëni like edhe vëni subscribe për përpore të që ta videot e mija në kanalën tim në Aleksandr video. Pra, ja ku jam këtë, ishte edhe një shaka, ishte edhe bukur, është këpredis. Gjirat së interesat, të në shie vëdis. Edhe lakurit që... Shiko se sa bukur home tour.